Metali i zinkut reagon me acidin kloridrik si pas reakcionit të paracitu në ekran. Zn plus 2 HCl shi gjit ZnCl2 plus H2. Nëse 0.6 mol të zinkut shtohen në 0.8 mol të acidit kloridrik, sa molit e hidrogenit do të prodhon? Në fillim duhet të i përgjigjemi pyetjes se cilin nga këta dy reaktant është në pakicë. Për të ju përgjigjur kësaj pyetje, ne duhet të llogarisim sasinë e hidrogenit që fitohet nga sasinë totale të të dy reaktanteve veç e veç. Reaktanti që prodhon sasinë më të vogël të produktit është reaktanti në pakicë. Duke përdorur barazimin kimik, shohim se 1 mol i zinkut prodhon 1 mol të hidrogenit. Prandaj, për 0.6 mol të zinkut do të prodhohen 0.6 mol të hidrogenit. Sa mol të hidrogenit mund të prodhohen prej 0.8 mol të acidit kloridrik? Nga ekuacioni shohim se 2 mol acid kloridrik prodhojnë 1 mol hidrogen. Atëherë, 0.8 mol acid kloridrik do të prodhojnë 0.4 mol hidrogen, që është sasi më e vogël nga ajo 0.6 mol me zinc. Ne shohim se acidi kloridrik është reaktanti në pakicë ose i kufizuar, kurse zinku është në tepricë dhe nuk do të harxhohet i tëri. Pra nga llogaritjet sasiore, ne gjetëm se nga reaksioni zinkut me acid kloridrik, ne mund të fitojmë 0.4 mol të hidrogenit. Cila sasi e zinkut mbetet e paraaguar? Pasi nga ekuacioni kimik shohim se 1 mol i zinkut prodhon 1 mol hidrogen, atëherë për të prodhuar 0.4 mol të hidrogenit të kufizuar nga sasia acidit kloridrik, nevojiten 0.4 mol zinc, që do të thotë se nga sasia përgjithshme e zinkut prej 0.6 mol, mbeten paraaguar 0.2 mol.